duhet jem në netët live, që të tregoj sa më shumë vetën time. Shumë e vështirë ideja për gjysmimin, nga 8 në 4, është një numër fare i vogël, ta me ndoshtë në krahasim me konkurentit që kanë qenë edhe për para kësaj faze, që janë të shumë të ata që duan të jenë në këtë fazë. Edhe pa shkuar në netët live, por të shkosh në netët live është tjetër privilegjë, sepse kalon si peripeci, përveç se fazës që kalon peripeci, kalon akoma në më shumë këshilla, në më shumë eksperiencë, dhe të jepet mundësia që të luash akoma më shumë me talentin tënd, jo vetëm të këndosh, të performosh në mënyrën se si di ti, por të performosh në mënyrën në më profesionale të mundshme. Kështu që shpresoj shumë që ta kaloj këtë fazë. Deri këtu, ku më arrit, ka qenë një synimi jame. Qka gjenë masanej, është krejt ndonë e trajnerit edhe nuk asë njerë nuk them pëse nuk më zhodhe mu. Po du me performu mirë, nuk po du me pas me njën ako me kalu të netët live apo jo. Edhe pëse është andër për me mbrit të netët live. Du shumë e shku net live, që me provuat emocionin e veçant në krasim me në të tjera më përpara. Të them të vështetë, nuk e di, kam shumë shik, kam shumë dhe shumë stresuar, më duke shumë e vështish, por më ka i kërë dhe zeri duke praktikuar, po unë do të qaj me lot kër të shkoj atje, nuk s'ka mundësi që mos e bëjmë mirë. Nuk ka problem dhe sigur mos kaloj, prap jeta më vazhdon. Fansat e The Voice për video të tjera, klikoni këtu. Gjithashtu na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale dhe në faqen zyrtare të The Voice.topvisionchannel.tv.